Problem tjetër është janë taksat që taksat e bashkisë. Kjo kryesisht për bizneset. Rritja që ju bë taksave sidomos për bizneset në katërvjeçarin e parë të drejtimit të bashkisë nga kryebashkiaku aktual, duket se e ka mbytur atë sipërmarrjen në Tiranë. Rritja në mënyrë eksponenciale, pra le të themi që tarifa e pastrimit, më falni, tarifa e hapësirës publike u rrit me 10 fish. Shkoi nga 150 lekë, shkoi 1500 lekë metri katror në qendrën e Tiranës. Ishte një rritje pa imagjinueshme. Po njëkohësisht vendosja e taksës për infrastrukturën arsimore, dhe kjo ishte një taksë që rëndon gjithë qytetarët e Tiranës. Fatura në total për 20-25.000 lekë të vjetra që çdo familje është e detyruar të paguajë, është ajo fatura e ujit në cilën ka të përfshira taksat, është një barë e rëndë për qytetarët e Tiranës. Rritja e çmimit të ujit ka qenë problematik. Fakti që Tirana sot në shekullin e 21, ku njerëzimi po ikën në Mars, pra është ka dalë AI, e zhvilluar teknologjia në mënyrë të frikshme në gjithë botën, dhe Tirana në një kryeqytet, një vendi në qendër të Evropës, nuk ka ujë të pishëm, nuk ka ujë 24 orë, dhe ky është një shqetësim shumë i madh.